Undo. Fitore! Basha! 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 Fitore! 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 Sonte Kavaja është përballur me një ngjarje të rëndë. Një atentat kundër Partisë Demokratike, kundër Aleancës për Ndryshim, nga një kryeministër që e di se të dielën ai humb, Kavaja fiton dhe Shqipëria fiton. Ligjëri i cili ka humbur çdo lloj kufiri njerëzor dhe që sot hesht ndërkohë që njerëzit e tij me dhunën dhe aktet e atentatit jo thjesht ndaj aktivistit tonit, por ndaj demokracisë tregojnë se këtij regjimi i ka ardhur fundi. Kërkojnë të friksojnë Kavajën. Kërkojnë të friksojnë Partinë Demokratike, Koalicionin për Ndryshim dhe Shqiptarët, kërkojnë na mbyllin gojën. Nuk ne kanë mbyllur gojën kur, nuk i kemi frik, do të marrin përgjigjen e merituar me vot të djelen nga Kavaja dhe nga Shqipëria. Sepse Kavaja e di fare mirë, të tila akte kanë shënuar kthesat e mëdha, rrëzimin e diktatorve dhe diktaturave. Ato tregojnë frikën në palc dhe humbjen e të ruas nga një njeri dhe një grush njerëzish që e din se shqiptarët janë të vendosur. Ti largojnë që e din që shqiptarët janë më të bashkuar se kur për cilë ndryshimin. E bashkuar dhe e vendosur më shumë se kur është Kavaja, Partia Demokratike, Aleanca për Ndryshim, Shqipëria dhe Shqiptarët. Ndaj vezër dhe motra, të rinjë e treja, të Kavajës, e të mbash Shqipëris, letja japim përgjigjen këti akti burracak, këti atentatin ndaj demokracis, të gjithë masivisht ditën e diel në kutit e votimit. Dhe kështu t'i japim fund një herë mirë t'i 8 vjeçari makth për shumicën dërmuese të shqiptarëve, e të kthejmë Kavajën e demokracisë, të shpresës, e të zhvillimit, Shqipërinë e shpresës dhe ndryshimit të gjithë bashku. Të gjithë bashku, asnjë hap prapa. Le të vazhdojmë marshimin ton ditë për ditë, krah për krah, deri ditën e diel, ku Kavaja, Shqipëria do t'i japin përgjigjen e merituar këtij atentati të shëmtuar kundër demokracisë, kundër Partisë Demokratike dhe koalicionit ton për ndryshim. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Kavajën Demokratike, Zoti e bekoft Shqipërinë. Ne do shkojmë të vizitojmë, ta vizitojmë në mbledhjen. I ka ardhur fundi. Fundi! Ja, fundi! Fundi favorit! Është fundi ti! Kërë është fundi! Ka gjerë të gjithë!
fitore! Să dăm.